of my tears. Turn around, every now and then I get a little bit lonely, and the best of all the years have gone by. Turn around, every now and then I get a little bit terrified, and then I see the look in your eyes. Turn around, bright eyes. Every now and then I fall. Turn around, bright eyes. Every now and then I fall apart, and I need you now. Fragmentin e fundit të këngës live, se her pas here duhet i evidentojmë grupet se jeni edhe me nga 5 antarë dhe nuk e di sa rinë t'ju identifikojnë njerëzit. Fundin vetëm t'lutem. Po kjo vajza këtu që duket si motra e vogël Aretha Franklin. Pandi. Se ti ke dhe një eksperiencë me grupet në vitin e kaluar. Janë më të vështira këtë vit, se janë me nga 5, nuk janë me nga 3. Po jo, edhe unë kam pasur grupe me nga 4. Po ata me nga 3 të funksionuan deri në fund. Po, normal, sa më pak, aq më mirë është. Janë më të menaxhueshëm, në fakt, po, kur janë më pak. Unë kam një sugjerim. Eklipsi i vajzave nuk erdhi deri në fund. Do me thanë, çfarë duat të theme këta? Momenti që Bonnie Tyler kalon në notat lartë, nuk u interpretua. Do më thënë, kënga erdi shumë lineare. Ishte gati-gati si a i fundi botës, 21 vjetorit, që ne pritëm se do ndodhte diçka, por nuk ndodhi asnjë gjë. Edhe kjo, për fat të keq, bukuria e këngës, e kam me Albanin në këtë rast, është finalja, dhe finalja nuk më ngrohë. Edhe unë jam me të njëjtët mendim që ndoshta nuk ishte pjesa më e bukur e këngës që është, me gjitha të mendoj që grupi Soul Sisters sonë të ishin në harmoni, dhe përgjede e këngës djerë në pa atributet që kanë. By the way, Melanie, you rock tonight, girl. Bravo. Sony, unë të këngë Total Eclipse of the Heart nga Bonnie Tyler e kam kënduar dhe me sa mbaj mendu nuk është se ka ndonjë gjë tjetër. Përveç se I really need it tonight. Thjesht kalon pak më sipër. Kalon pak si shumë më sipër. Jo, të I really need it tonight. E kam dëshaj ka I really need it tonight. Thjesht ka një tercë që këto e bën me zë të dytë. Jo, ideja është pa, ndoshta Pandi frymëzohet edhe bazohet tek Bonnie Tyler dhe tek qierrja dhe ngjyra që ka vokale. Jo, absolutisht. Ajo është ndikon. Pjesa e fundit e këngës ka një zhvillim. Merreni, dëgjoni, përsëriteni mësimin, edhe hajdeni e themi javës që vjen. Po pra, për modulimin pra, po them. Jo, ka një modulim, po ne vetëm 2 minuta kohë kemi dhe zgjodhëm pjesën e parë të këngës. Ne zgjodhëm këtë këngë Gold, duke u bazuar pak edhe tek emri grupit, tek natyra vokale që grupi është i përbër, dhe
Si, si. Dhe tek sugjerimet e pandit. Ajo. Dhe ideja është që unë shpresoj shumë, performanca ishte e sakt, dhe shpresoj shumë që Soul Sisters të votohen sonte sepse janë 5 vajza që kanë lindur për të kënduar. Kështu që votoni, votoni Soul Sisters. Votojini me X hapësir Soul hapësir Sisters. Vajza keni një mundësi shumë të mirë. Jeni me të vërtet 5, nuk është e thjesht të këndosh në një formacion muzikor me 5 protagonist, por keni dhe një avantaj kur bëjt fjala për një garë, se merë një 5 herë vota, 5 herë më shumë se të gjithë të tjerët. Ndaj të gjithë juve që i pëlqeni Soul Sisters, ambasada amerikane të votoj pak, ju lutem për Melanin, ju lutem, që i kemi vazhdimishtu në salë. Kemi këtu Prishtinën, kemi Beratin, kemi Gjakovën, Gjakova dhe Shkodra, edhe një tjetër konkurente nga Shkodra, goca suksese merrni sa më shumë vota sonte. Shihemi pas pak.